Presidenti Serbis Aleksandar Vucic ka sulmuar këtë të njëjtë Zhlejko Ivanovic, një nga themeluesit e gazetës malazeze Vijesti-t, redaktorin e kësaj medie Vukashin Obradovic. Një konferencë për mediat për shkrimin shtregon lidhjet e vllajit të tij Andrej dhe biznesmenit kontrovers nga Kosova Zvonko Veselinovic. Duke folur për Ivanovic, Vucic tha se do të përgjigjet kur të shkojë në Podgoricë, ndërsa Ivanovic nga ana tjetër tha se mezi pret ardhjen e presidentit serbis në Malë të Zi dhe se shpreson që pas kësaj ai do të rishet nga politika. Vëmendje të madhe në Serbi dhe Malë të Zi shkaktoi teksti i Vijesti-t për marrëdhëniet mes Andreja Vucic, vëllait të presidentit serbis, dhe Veselinovic, biznesmenit kontrovers nga lista e zeze SHBA-s dhe Britanisë së Madhe. Pas publikimit të këtij teksti, Aleksandar Vucic tha se është mësuar që autorët të gënjejnë për të dhe familjen e tij. Sa i përket Vijesti-t, redaktori Gjilasit, Obradovic është emëruar nga vranja dhe tjetri mori pjesë në atë film. Vuçiç kriminal, vrasës, Hitler i masiv i çmendur dhe nuk di çfarë tjetër Ivanovic. Unë do t'i përgjigjem në Malë të Zi, jo këtu, dhe nuk ka nevojë që t'ju përgjigjem këtyre gënjeshtrave, sepse tashmë jemi mësuar. Unë thjesht nuk e di se si ai i urren ata për gënjeshtra. Vëllai im nuk ka shkuar për gjuetinë në jetën e tij. Dëgjoj dhe për miliarda nuk di çfarë të them. Njerëzit e vegjël zakonisht kanë zhgënjime të mëdha dhe ata janë të vegjël sepse nuk i kupton kurrë nevojat e vendit dhe popullit të tyre. Por ndërkaj Zhejko Ivanovic kujton se Vucic nga ana tjetër e cilëson atë si një antiserb. Milo dhe grupi i tij organizuar propagandistik thonë se unë jam çetnik, Vucic shkruan se jam antiserb. Kur i kryqëzoi këto pikpamje, është redaktorët dhe gazetarët i Vijesti-t po bëjnë një punë të madhe, pasi po shkaktojnë kaq shumë zemërim të fuqishëm, shpjegon Ivanovic. Dhe në fund ai shton se mezi pret njoftimin e presidentit serb se do të vijë sërish në Malë të Zi. Po skicoj një rubrikë të re. Vuçiç në kanabe 2. Pas kësaj shpresoj që Vuçiç të tërhiqet nga politika duke realizuar mesazhin tim të përsëritur vazhdimisht se nuk ka të ardhme për Serbinë pa demokraci dhe mediat e lirë mohues dhe armik i pandrejshëm, të cilave është ai, përfundon Ivanovic. Ne me kaq po mbyllim të nderuar teleshikues, bashkë jemi sërish me lajmet që kanë në fokus aktualitetin.